Në zonën fushore të nën Shkodrës janë drejt përfundimit punimet për riaftësimin e sistemit mbrojtës të argjinaturave të cilat u shkatruan gjatë përmbytjeve masive të fund vitit të kaluar. Specialistët vlerësojnë punimet e kryera, por shtojnë se duhen kërkuar edhe rrugë alternative për shmangje në përsëritjes së përmbytjeve në zonën e nën Shkodrës. Korrespondenti Pëllum Sulo ka përgatitur kronikën. Ndërkohë që ka afruar sezoni dimëror, vëmendja po përqendrohet gjithnjë më shumë në zonën fushore të nën Shkodrës dhe sistemi mbrojtës të argjinaturave që u shkatrua thuajse plotësisht nga përmbytjet masive të fundvitit kaluar. Prej disa muajsh këtu po punohet për ringritjen e argjinaturave që u dëmtuan gjatë përmbytjeve masive të vitit kaluar. Specialistët pohojnë se kjo është vetëm një pjesë e punëve që po bëhen këtu përgjatë lumit buna për të parandaluar përmbytjet e mundshme gjatë këtij sezoni. Drejtuesit e bordit kullimit bënë të ditur se brenda pak ditëve do të përfundojnë punimet në të gjithë sistemin mbrojtës të nën Shkodrës. Ndërkohë specialistët pohojnë se janë realizuar projekte që rrisin cilësinë dhe sigurinë e argjinaturave. Megjithatë, punimet e gjertanishme për të cilat qeveria Shqiptare investoi rreth 10 milion dollar, kanë realizuar sipas tyre vetëm riaftësimin e argjinaturave të dëmtuara nga përmbytjet e vitit kaluar. Problemet sigurisht sapo kanë filluar të preken dhe të përmirësohen, meqense duhet të insistojmë në rehabilitimin e shkaqeve të përmbytjeve, meqense këto rehabilitimet e kësaj faze janë rehabilitime të pasojave që kanë pas zonat nga përmytjet. Sigurisht në këtë fazë objektet janë të rëndësishme të rehabilituara, duke përmendur këtu argjinaturën e Taravicës, argjinaturën e Qasit që po përfundon, dhe gjithë këto rehabilitimet e argjinaturës së Dajçit dhe të Vilunit. Edhe një vit më parë, qeveria shqiptare investoi disa milion dollar për riaftësimin e sistemit mbrojtës të nën Shkodrës, por punimet nuk u realizuan në kohën e duhur, duke mos arritur të pengojnë vërshimin e ujërave gjatë muajve nëntor dhe dhjetor. Në fakt, problematika kryesore në vitin e kaluar që edhe nisja relativisht me vonesë për shkak të vetë procedurave të prokurimit, fillimi më herët i sezonit të shirave, i cili pengoi mjaft avancimin në ato punime. Punimet e si vjetme, sa i edhe të mirëkuptimit që patëm nga parlamenti, i cili lejoi që këto ndryrje të bëhen me procedurat përshpejtuara prokurimi, dhe ndryrjet kanë filluar që nga muaj qershor, ka mundësuar që ndryrjet përfundojnë në kohë rekord dhe të jenë tej të distancuara, do thoja, në kohë nga ajo që mund të jetë periudha e pritshme e fillimit të shirave. Ndërkohë, specialistët pranojnë se punimet e gjertanishme mund të përballojnë një nivel të caktuar të prurjeve të lumit buna, gjë që sipas tyre dikton gjetjen e rrugëve alternative për përballimin e përmbytjeve në zonën e Shkodrës. Gjetja e rrugëve alternative presupozon që të arrihet mundësia e ndërtimit të një shtrati tjetër të shkarkimit të rënave të lumit buna. Sigurisht që rehabilitimi i kanalit Vilunit ose ridimensionimi i tij në parametrat e shtratit lumit buna, besoj që do të jetë një ndërzgjidhje më efektive për problemin e shkarkimit të bunës në det nëpërmjet rrugëve alternative. Por shmangja e plotë e përmbytjeve në zonën fushore të nën Shkodrës, sipas specialistëve, është një çështje që i takon të armës dhe zbatimit të një strategjie afatgjatë antipërmbytje që kërkon investime të shumta. Punimet që po kryen gjatë gjithë bregut të lumit Buna janë vetëm një pjesë e programit antipërmbytje që po realizohet këtu në rrethin e Shkodrës. Për zërin e Amerikës, nga nën Shkodra, Pëllum Sulo.